Shëzëruar, mirë se erdhët në përbolje, unë jam Muhammed Hajrullahu. Cila është gjendja sigurisë në Kosovë? A mund të ketë destabilizim dhe tendenca për të destabilizuar, sidomos pjesën veriore të Kosovës, nga qarqe dhe grupe të ndryshme kriminale që janë të vendosura ilegalisht atje në kohën kur po bëhet betimi i të gjithë kryetarëve në pjesën veriore të Kosovës? A mund të ketë gjithashtu tendenca për të ra në Gracë nga mekanizma dhe organizata tjera të ndryshme? Apo e kryjnë qeveria punën e vetë sa i përket shtrirjes së sovranitetit në pjesën veriore të Kosovës? Për këto dhe tema tjera do të flasim me zotin Rashid Çalaj, deputet i Partisë Demokratike të Kosovës, njëherë antar i Komisionit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes. Zoti Çalaj, mirë se po takohemi. Faleminderit, mirë se vjej. Mbjen mirë, unë e di intervistat e bashkareshë kemi pasë në kohën kur ju keni qenë shefi policisë, pombulloni sektorin e sigurisë edhe në kuvendin e Kosovës, tema të rëndësishme që kanë të bënë me aspektin e sigurisë në vend. Po e realizojmë këtë intervistë në kohën kur dorën zemër pritët bëtë betimi final i tre kryetarëve që kanë mbetë, e pamë kryetarin Mitrovicës së Veriut, ndërkohë që dy prej këtyre tre të mbeturve janë nga Partia Demokratike të Kosovës. Gjithashtu ka pas disa paralajmërime për, le të themi, tentime për destabilizim, pengem, apo, le të themi, pengesa që ata njerëz ta marrin detyrën e vetë. Qushin e duhet po nga këndvështrimi këtus për jo vesë fillimisht si deputeti PDK-s, por pësi njeri fushës së sigurisë? Po, nuk është asgjë sekretin, ne citatën e atje kemi mjaftë të tensionuar. Në fakt, nëse e analizojmë citatën, se si është duke zhvilluar, nëse përfaqet duke një citatë qitë. Mirë, po, është mjaftë të tensionuar. Dhe, jo tash, po ka disa muaj, që nga muaj, nëse nuk nga bëjnë nga muaj shtator vitit galuar, kemi pas zhvillime të cilat realisht e kanë cenuar rendin dhe ligjin në vend, sidomos në ato pjesë, në ato komuna ku realisht kanë ndodhë ato blokadat e rrugës dhe gjitha ato zhvillime që kanë ndodhë. Tani e kemi pas një proces zgjedhor ka aspekti legal dhe formal, mendoj që ka qenë këtë okej, mirë po i kemi disa kryetarë të zgjedhur tashme që nga aspekti legitimitetit lënë shumë për të dëshiruar. Së që tjetë procesi konzervoj që ka qenë një sukseshëm në kushtet që është mbajtë, edhe pse ne i dim që popullata lokale atje në mas të madhe ka bojkotuar të zgjedhje, disa individ nga mundetit tyre, ndërsa shumica nga kërcënimet dhe ato shantazhet që ja ka bërë direkt qeveria e Beogradit dhe presidenti i Serbisë, me instrumentet e saj si që është lista sërme dhe bota e krimit që operojnë në pjesën veriore. Tani, parajmimi listës sërbe për një zhvillim prej një qershorit, unë mendoj që ka lidhje edhe me kryetarët e zgjedhur dhe tash ata kryetarë duhet e halesht të apin betime dhe të fillojnë punë me punë, po ka lidhe me disa vendimet qeverisë si që shpënsimi disa programa atje që në fakt qeveria ka bërë dhe që unë mendoj që saj për këtë programe publike nuk ka asnjë të drejt as kush që të kontestoj vendimin e qeverisë. Për shkak se qeveria është organi më i lartë ekzekutiv dhe ajo merr vendime për shpërndarje dhe vendime të ngjashme. Ndërsa sa i përket pronave private, duhet të jemi shumë të kujdesshëm, pavarësisht se po ndodhen në veri apo jo. Absolutisht, dhe këtu s'ka diskutim. Pronat private për ato shteti, institucionet sa i përket shpërndarje të po, kjo lidh kryesisht me edhe në prona private ekzistojnë mundësia që të merr vendime qeveria. Absolutisht, po është një proces. Proces. Po kjo pak a shumë zoti Çalaj lidh pak me kritikë situatën e tensionuar në veri prej barikadave, çështja e targave, dialogu, largimi nga institucionet, largimi policëve, gjyqtarëve, prokurorëve, e deri te kjo lajmërimi i fundit që ju e përmendit, mos harro, nëse në Serbi është një protest për QDI e thirrur nga pushteti, nga presidenti i Serbisë, për le të themi në të cilën janë edhe këta lista serbe, do të thonë përfaqësuesit madje po e proklamojnë këto. Ta ajo kërcënimi që ju e përmendët, ata e kanë paralajmëruar që do të ketë le të themi thot nga një qershor pjesëtor i komunitetit serb do të mbrohen me të gjitha mjetet e represionit të qeverisë Kosovës. Çka i bën kjo masakrë? Është këtë një kërcënim, kështu më drejt për drejt, sepse ka pas raportime për struktura ilegale, për rikthimin e MUP-it serb në veri e tjera tjera. Po, me thonë drejtër në presidentit Serbisë, qeverisë Serbisë, e si dhe mos njësit e sërbe, i dohet një veprim i tillë,
për shkak se ata tash janë të vedeshëm për gabimet që i kanë bërë dhe gabimi kryesor sipas me është që ata i kanë nxitur largimin e pontorëve të komunitetit së bashkëqësore të Kosovës dhe unë jam shumë thellë i bindur që tash ata janë në një presion të madh kanë vetë ata banor nga vetë ata qytetarë sepse kanë me papaga kanë me pajet zhvillime tash me komuna zhvillime tash të reja me kryetarët e rinj të komunave ju e dini që ata të cilët janë larguar nga sesionet e Kosovës janë duke u paguar nga komunat atje dhe me kryetarët e rinj besoj që këto paga duhet të ndërprerë me qenë se s'ka asnjë arsye që komunat i paguaj për shembull policët të cilët kanë punuar për policinë e Kosovës dhe kontrole të tjera dhe tani për shkak të presionit ta janë të detyruar që të bëjnë diçka dhe po ashtu është çështja e bisedimeve tash që po vazhdojnë në Bruksel ju e dini që shteti serb në mënyrë publike të hapur ka dalë presidenti i Serbisë me deklarata që nuk do të implementojë disa pjesë të marrëveshjes. Dhe tani vjen një situatë prap e tensionuar me probleme në Kosovë në mënyrë që ta përdorë edhe si joker në bisedimet e ashme që zhvillohen në Bruksel. Mendoj që shteti serb ka vepruar mjaft mëshëm sa i përket instrumentalizimit edhe metutjes të pjesëtarëve. Do të po i përdorë edhe më shumë se çfarë ka përdorë tash. Po, bilem tash në mënyrë të hapur. Nëse para 2-3 viteve i ka përdorur në mënyrë të mshehur me nëpërmjet mekanizma, nëpërmjet shërbimit në qef, tani në mënyrë të hapur nuk ka asnjë pengesë. Ndërsa nga ana tjetër, tërë këto zhvillime që kanë ndodhur në veri që 2 vjet tutje, i kanë shkuar në vafër Serbisë, domethënë qeveria e Kosovës ka bërë gabime strategjike sa i përket implementimit të vendimeve të lëshme që i ka marrë. Po potencialisht të vendimeve të lëshme që i ka marrë, po që implementimi sipas me ka qenë shumë gabim dhe ka ardhur edhe kjo situatë që qeveria e Kosovës të bie në groskën e kjo. Nëse ndalemi pak te planet dhe punë që qeveria duhet mi kry, edhe sa i përket shtrirës së sovranitetit, edhe sa i përket të gjitha këto aspekteve të mbajtjes së zgjedhjeve sane. Gjithashtu si PDK keni pas kritikat për mënyrën qysh qeveria e ka menaxhu. Madje edhe kryetari Mimri Krasniqi, po edhe deputet tjertë vënë në qeverisë, thanë që duhet me ofru siguri që kryetarët e ri të zgjedhur, dy prej tyre janë të Partisë Demokratike, ta marrin detyrën në mënyrë të drejtë, në mënyrë pa probleme. A mendoni se qeveria këtu ka shumë me bë punë më të madhe realisht? Po realisht nuk mund të flasim tash për një periudhë kohore të kufizuar vetëm prej zgjedhjeve të reja ndaj tash, meqense këtë që është ka ndodhur në veri nga aspekti sigurisë e ka një historik, domethënë që 2 vite këndej. Dhe mendoj që kryetarët e zgjedhur së shumë rëndësia janë të Partisë Demokratike apo të Lëvizjeve të Vendosja, janë kryetarët e zgjedhur me ato vota qytetarëve që i kanë votuar. Absolutisht. Dhe tani qeveria duhet të gjejë mënyrë dhe mekanizma që ata të japin betime të fillojnë të funksionojnë. Ju keni pa edhe intervistën e kryetarit të Partisë Demokratike që ka bërë thirrje qeverisë që ta shfrytëzojë momentumin, të gjejë një pa probleme, pa tensione, pa dhunë, që ata duhet të japin këta kryetarë të zgjedhur të japin betimin dhe në një farë mënyrë të fillojnë punën, edhe pse e dim që puna e tyre do të jetë mjaft e vështirë. Në një intervistë për mua, ambasadori amerikan Zoti Havenier në Telegraf që e publikuam, natyrisht e tha që roli i tyre do të jetë më shumë teknik se sa politik, dorën zamor, e para, e dyta, të mos tentohet me zor dhe dhënshëm me provu me bë betimin që aty ku nuk mund më u bo betime. Edhe pse pjesa veriore e Mitrovicës shkoj gjithçka në rregull në procedurat normale dhe demokratike, dhe kryetari mori detyrën. Pas kush nuk ka prit që gjatë zgjedhjeve të ketë probleme në veri, unë personalisht jo, nuk në sensë se jo, ju e dini që i tërë faktorë ndërkombëtar, gjithë ambasadat këtij dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Lajçaku, Borrelli, Escobari, të gjithë kanë bërë lutje listë serbe që të jetë pjesë e zgjedhjeve dhe kanë qenë të zhgënjur me vendimin e saj që nuk kanë dalë në zgjedhje dhe pastaj të gjithë kanë prokrozuar dhe kanë thënë që nuk shohim asnjë problem që zgjedhjet të zhvillohen. Tani, me gjithë respektin e madh që kam për ambasadorin që është në Prishtinë, ambasadorin amerikan, ligjet e Kosovës dhe kushtetuta e Kosovës nuk njehen rol teknik dhe rol politik. Kryetari është kryetar, mandati është mandat dhe mandati kryetarit duhet të ushtrohet i plotë ashtu si është. Realisht ne e dim që do të jetë shumë vështirë për këta kryetarë që të implementojnë politikat e tyre, që të bëjnë investime që realisht do duhet të ishin në normalin sistem normal. Mi po rrethonat se si ka ndodhur zgjedhjet, unë kam një frikë të madhe që realisht ata do të jenë të pafuqishëm që të zhvillojnë punën politikat e tyre dhe absolutisht po. Çështja tani që ndërkombëtarët dhe që ne jemi falendërues për gjithë ato që kanë bërë për Kosovën dhe që po bëjnë.
tendojnë që të shpikin një farolit teknik. Besoj që është i gabuar. Realisht, edhe ambasadori amerikan, po edhe të gjithë ata që janë të përkushtuar për mbarvojtë dhe jetësin për para të dialogut, mendoj që duhet përrejnë shumë, sidomos me Serbinë. Që ajo të implementoj marveshën që e arritur. Ju e dinit që Partia Demokratike ka pasur shumë rezerva në lidhën me këtë marveshën, me qenë se është pamjaftushme. Me këtë marveshën e realisht nuk është që ka fituar Kosova, këmë di si shka. E kemi një avancim të procesëve, si shka qenë liberalizimi vizav, e cilë për mua ka qenë turpi bashkimit evropian. Ka qenë prapë për përses turpi bashkimit evropian, të e ditë gjithmonë që Kosova i ka përmbusha do kriteret që është në vitin 2015-2016. Dhe diskriminimi maj madhë që ka ndonë në këtë band. Dhe me këtë marveshje, ne e paguam në mësimim shumë të madhë, përshka që heqen dorë nga marveshja e njojës e se përkën e mes Kosovës dhe Serbis, ndërsa, si këthem, nuk fituam asgjë. As nuk kemi avancim të integrimit në bashkimin evropian, as nuk kemi avancim të integrimit në NATO, as nuk kemi garantimin e njohjes nga 5 shtetet që nuk e njohin Kosovën dhe çka është më keq, nuk e kemi njohur reciproke, mirë po na detyrojnë që të ecim përpara me procesin e formimit të asociacionit, i cili do të ishte normal në bazë të vendimit të kushtetutit të gjykatës kushtetuese, sikur të në marrveshjen finale të ishte njohur reciproke. Tanë, nëse Partia Demokratike në të kaluarën që ka qenë bazë e dialogut ka negociuar për asociacionin në raport me njohjen reciproke, tani qeveria aktuale po negocion për formimin e asociacionit me çmimin që e kthimit të profesor në ju po thoni nga negociatat për asociacionin me njohje reciproke, kjo qeveri e ka ul në asociacion me kthimin e ish punëtorëve të serb të institucioneve të Kosovës në punë. Domthonë ka zbrit? Ka zbrit, ka degradu, apo nuk ka zbrit pazarin zoti Çale? Po normalisht e ka zbrit për shkak se gjendjen e kemi të tillë veri. Dhe me gabimet në implementimin e vendimeve të rishme, kemi ardhur te kjo situatë. Mas harojmë që nuk është vetëm një veprim e qeverisë që ka sjellë kjo situatë. Ju e keni pa që nga shtatori i vitit 2021, ato barikadat e famshme atëherë, kur ne u detyruam, në bazë të marrëveshjes së Brukselit, që njësitë tona speciale të tërheqim paralel me kriminalet atje. Pra, i barazuam njësitë elite të policisë Kosovës me disa element kriminal, njerëz që ishin në barikada dhe marrveshja e Brukselit ishte që të tërheqim njëkohësisht. Që për mua është e papranueshme. Pastaj patëm ato veprime të tjera në veri, ku patëm 6 ose 7 policë të plagosur nga copat e granatave atje, dhe në pas një të arrestuar. Dhe së fundmi e patën këtë blokadën e madhe që u zhvillua në për rrugë, me ditë të tëra policia Kosovës ishte e privuar nga liria lëvizjes, para mendoni, policia e shtetit privohet nga liria e lëvizjes. Ku mund të flasim për lëvizje të lirë qytetarëve? Dhe pas harrojmë që forcat e KFOR-it kanë lëvizje direkt, forcat e Euresit kanë lëvizje direkt, po jo dhe policia e Kosovës. Belem kemi pas raste që policia e Kosovës ka qenë e zonë gusht në mes të në pozicionet shumë të vështira, në mes të barikadës në Rudarë dhe stacionit policore në Leposavec, për ditë të tëra kanë qenë për 4 ditë një ekip i njësis, një patrolla, përsa që njësi e njësive spesore, ka qenë e blokuar dhe ka lëviz dhe në stacionit policore në Leposavec në përmjetara, që është të papranueshme. Dhe kemi pas pastaj pak para blokadës si të ku qytetarëve shqiptarë që kanë qenë duke lëvizur nga Jarinja dhe Brnjaku për përthetësit Kosovës, nuk kanë nduar pronët janë rrahur dhe s'kemi asnjë veprim të institucione. Pra, shteti i Kosovës, qeveria e Kosovës ka bërë gabimin e hapa realisht. Mos konsultimi, kokfrotësia, veprimet pa një analizë kanë sjellë deri tek situata. Mos harrojmë që një qeveri serioze kur ta merr një vendim, dhe prapo them që ato vendime kanë qenë legale, kanë qenë bazuar në ligjet e Kosovës. Mirë, po gjithmonë duhet me pas skenaret se çka mund ndodh 1, 2, 3, 4, 5. Dhe kjo ka munguar. Po, kjo është situata tash, domethënë këtë javë që jemi sot, kryetarët pritet të marrin të gjithë ata që janë zgjedh të marrin detyrën e ri. E thash në fillim, domethënë se po shkojmë te pjesa e fundit ndërmjet, tash në fillim që në Serbi ka disa le të themi opozita po bën protesta kundër pushtetit. Në anën tjetër pushteti ka thirrë një protestë në fund kësaj jave. Lista serbe ka dhënë një kërcënim. Besoni që mund të ketë tensionim apo tendenca për të bllokuar, sepse këtë ideja është, zoti Çala dhe ju e dini, Serbia do
barikadem, don pengem, don zhagitje të dialogut dhe mos zbatim të marveshës Kosovë-Serbi, edhe nga Bruxelli, po edhe nga Ori. Jene duke po që mund ndodhë kërë alesht? Unë janë duke i përcil nga afër shmërimet në Serbi, edhe veprimet e opozitës, edhe veprimet e pushtetit, edhe pse e di që pushtetit është dokumentuar me gjithë mjetet atje që ta përçaj opozitën në Serbi, e cila është mjaftë të përçaj dhe organizatë, dhe për të përdorë si të mas shumicin e medjeve që i kontrolon direkt presidenti Vučić, si që është kurir, bjena OTD, të tjerat, informeri e kështë në merat. Dhe ka shumë të tjera, ka dhe do në Kosovë që janë në gjunë Serbe. Dhe Serbis, në fakt, presidentit Vučić i konvenon këtë situatë që ta ketë beriu në Kosovës të trazuar dhe me incidentin, ndoshta dhe me vdekje. Ndoshta dhe me vdekje. Do i kështë ndimuan shumë për shkak të gjendjes që ka atje. Ju e dini që i ka... Pra i duhet diçka për me mujta e me... Gjësisi, a i ka dhënë disa intervjisa që është i gatshëm të shkojnë në shtator në zgjedhje nëse populli i Serbisë vendos. Jo po e shihni që ka zhvillime edhe ka pjesa opozitës në Serbi, meqense nuk ka ndodhur mjaft moti që të mblidhen një numër mjaft i madh i njerëzve ka shumë në vërtet. Rrugët në Beograd. Në anën tjetër, në Kosovë ka një çështje probleme. Qeveria e Kosovës nuk është duke ditur të përballet me e këtu po duhet të fundi. A është duke kry po? Vetëm ta dalë këtu. Po, vetëm. Situata në veri i konvenon me informimin e qeverisë së Kosovës. Me tërheq me mendje nga problemet fraude që janë duke përballet shtetërorët e Kosovës. Ne kemi një gjendje shumë të keqe ka aspekti ekonomik. Ama shumë të keqe. E kemi gjendjen e emigrimit, i cili besoj na ka prekë në sesin e familjes në Kosovë. Pra, të rinjët kosovarë, meshkujt dhe femra, të punësuar dhe të papunësuar. Po ikin nga ky vend, jo vetëm për shkaqe ekonomike, por për shkak të një klime që është krijuar që ky vend. Veç kjo, zotë Çale, kjo ka ndodhur gjithmonë. Edhe ju e dini, domethënë, kanë një gohë në PDK-s, kanë një gohë në LDK-s, kanë një në secilin kohë njerëzit me viza, për pushim s'po do mukthy. Kan shku njerëz të mirë këtij vendi, zotë Çalaj, kanë pas mundësi me gjet punë, kanë një unë në një familje gjithashtu që 5-6 vjet kanë shkuar dhe kanë ecë. Njëjtë, ka dhe sot. Doa mos pajtoj me juve, dhe të aspektoj të rrëse. Në regull, po veç përdo me thonë që ka pas në vartë në vizje. Lëvizje të qëtarve për me shku me punu ka pas që nga vitet e 60-ta. Pri dem ka qenë vitet 68 në Gjermani. Dhe ka pasur edhe në kohën kur ka qeveris partia demokratike, lidhe demokratike gjitha. Mirë, por nuk kanë shkuar njështë të punësuar. Nuk kanë shkuar njështë që së bashku me bashkurët janë të punësuar në situacionet Kosovës. Ka shkuar njështë që ka qenë thjeshti pa punë për një kashore po që të në popë. Tani, ju e dini që në vitin 2015, kur ke ajek zodi, po, ka qenë të udikosh pas atyre levizjeve. Ka qenë u levizjeve të vendosja, ju i keni pas. Po, du që i taj kanë shtimë e zorë me shkua. Ka qenë publike. Mirë, po tani, edhe po të mobilizohemi gjithë. Të gjithë a media, gjithë shoqëria, gjithë a partit politike, ku nga në gjithë. Kush muhet me ndonë me ingërimin të ne? Nuk po them që gjithë shka është të lidhë me qeverinë. Po them që shumë shka është të lidhur me vendimet e gabura dhe një menaxhim shumë të keq të kësaj qeverie e cila është pushtet, tek e fundit është pushtet me votën e qytetarëve. Po. Dhe bençëm ka fituar, absolutisht mirë, po problemi është që ne nuk jemi duke pa as rritje ekonomike, më fani. Në pyetje për juve, sepse unë jam përgjigjem këto, po një pyetje për juve. A një dikën në këtë vend që është duke jetuar më mirë se dy vite më parë? Zoti Qala, këto pyetje bojon... Po e di, kur po du me të provokuar, po shka që... Do me thonë, këto pyetje bojon, se s'po du me të... Po, kështu po thonë. Po, një vetë vetës. A ka qenë ma mirë për ty si deputet në dy vitet e fundit, a se e shefi policis? Hajtë bërë fjerë. Këto dyja nuk mund të krasë. Qe, qe, ja, së është krasë. Këto dyja nuk mund të krasë. Në qenë se ajo është një natur. Ja, sa ti ka po në rruga. Me e vogël, e ke posë shumë punë ma shumë, e përgjëci ma shumë, e të gjitha. E këto si deputet... Përka poga e dëtojtë përgjithës është një aftë mirë, më e mirë se deputetit. Po, jo përgjithësia, atje përgjithësia u kënë tjetër e dhe tjene. Një punë shumë e mundeshme, përsa ta përdo më dhëne. Me stres në gjitha, po së përdu me rritën personale. Unë nuk e njëhën asë njëri në ambjetin ku unë jetoj. Dhe kontaktët që i kam me përfaqësues, me qytetar, me përfaqësues për dëkës, dhe me qytetar të tjerë që dikush është duke jetuar më mirë. Më falni. E di që edhe kriza e ka duhet e rajon, jam i vendeshëm. Mirë, po njerës kanë bërë hapa, që vitë e ndryshme kanë bërë hapa, që sa do pak situata të përbalohet më letë, tek ne nuk mi pas asë. E fundit, a ka zgjidhja, zoti Qala, sepse ne, në fund, unë gjithë mund kam që me, që është zgjidhja, se nuk mujmë nëse veç ankomi, qka është zgjidhja për me mujtë me rëgudu? Problemi është zgjidhja hapa të duhet të qeverisë. Do më dhe hapa konkret. Kërkon, më falni, a kemi ndonjë ministër që ka marrë ndonjë hap, në ndonjë resort, që më të vërtet është për të përshëndetur. Realisht, unë bëjë opozit, jam deputet i opozitës,
Mirë po, çdo veprim që e merr, çdo vendim që e merr qeveria që ia lehtëson jetën qytetarëve është personalisht më mirë edhe për mua. Ne do të gëzohemi nëse ka ndonjë vendim më të vërtetë i cili do të na lehtësoj punën e çdo qytetari në Kosovë. Nëse qytetarët na ndalin rrugë dhe kërkojnë mjetet trusit, dhe ne e dimë që trusit s'do të preket. Po që kemi qenë detyruar të nisim një projekt ligj, një iniciativë për të jekën atëherë çka mund të flasim këtu. Nëse na ndalin njerëz në rrugë dhe ankohen për çmime për çdo ditë. Pra po them, çka më Pra veprime konkrete që duhet po, me qenë prekshme. Sigurisht, tek e fundit, sikur se çdo parti politike që ka pas premtime në fushatën dialoge. Lëvizja vetë ndonëse ka qenë një parti e majtë, e cila sidomos ka aspekti social ka pas premtime të mëdha dhe në fakt tash është bë e djathtë ekstreme me vendimet të saj. Dhe po e shtjeni që realisht nuk është duke punuar për qytetarin, nuk ka investime kapitale, nuk ka para në tregë, nuk ka zhvillim, nuk ka projekte, çka më të presim. Mendoj që zgjedhja më e mirë është që ne të shkojmë në zgjedhje prapë. Ju mendoni që duhet më shumë zgjedhje? Unë personalisht mendoj të matemi prapë. Nuk është më rëndësi. E çka nëse prapë kthehemi çka bëjmë çdo? Është qytetari që vendos. Nëse qytetari me qeverisë të kishte drejtë. Po pse zgjedhje? Nëse qytetari s'kemi bind me arrit pastaj zoti Xhala, se shkojnë do parë të mira. Shkojmë në jo stabilitet politik, ekonomik. Është me momentin që ja, veç do të ofrojë zgjedhje, veç do të ofrojë zgjedhje opozita. Sigurisht. Do të ofronim zgjidhje më të mirë. Se ka shumë kritikë edhe për opozitën, ajo e dene. Po normal. Ka shumë kritikë për mënyrën e qasjes. Pse po e bëni opozitën konstruktive? Pse s'po merrni veprim me mandat? Jo, unë s'po them me koll. Ja, ja, ja. Jo, do të thonë jo me koll, jo me koll institucionale. Jo, po po them mirë po. O, falë. Politikë bërje me plane konkrete. Shpeshherë kritika ndaj opozitës së sotme nga shumica e njerëzve në Kosovë është që janë fragjel, nuk janë shumë të zëshëm. Ne mund të bëjmë opozitë çka do, fuqia e votave është ajo që determinon vendimin në qeveri. Më fani, nëse në qeveri nuk është në gjendje ta sjellë që një vit e gjysmë, që dy voti, ligjen për pagën minimale. Por ne as që mos kesi kanë mm-hmm. në vend, çka mund të kesi. Një qeveri që pagën minimale e mbon peng për shkak se nuk i fut veteranët në atë kategorinë atë lehtësinë e pagës. Kjo është e mirëshme, është e ul. Realisht po folim për disa gjëra që janë bazike, nuk po flasim për me shkollë. Por sanat më, apo e kjo? Sanat e, po për çështje që i prekin jetën e qytetarit. Zoti Qalaj, faleminderit shumë për kohën që realizojmë së bashku për tema shumë të rëndësishme. Faleminderit shumë. Shikoj ndëruar ishim me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Rashid Qalaj, ish drejtori i policisë Kosovës, për me cilën folëm edhe për zhvillimet politike në vend, por mbi të gjitha për temat që kanë të bëjnë me sigurinë nacionale. Shihemi në intervista të tjera të radhës.